Dhe për të mbetur sërish, sepse le të themi që e gjithë kjo rrëmuj është krijuar pikërisht pas aratisjes Faton Harizit. Ka qenë ministri i brëndshëm Zveçla, i cili ka deklaruar se është çështje orë shkapja e Faton Harizit, por kjo nuk ndodhi. Të tjera teori që janë hedhur të paktën në mediat e Kosovës është se Faton Harizi kishte një mbështetje shumë të madhe nga opozita e Kosovës, madje duke specifikuar edhe forca të veçanta opozitare. Madje thonë që nuk do të arrinte kur të aratise nëse nuk do të kishte mbështetjen e njerëzve të veshur me pushtet. I keni dëgjuar. Po, po, këto janë akuzat. Sepse i dëgjojmë në çdo studio televizive në Kosovë. Në çdo studio, sepse është debat që, jo vetëm debat studio, po debat edhe në përkopë, në përfamilje, kjo është debat i momentit, do të thonë, ka dy javë që është debati i pandërprerë. Jo, akuzat e opozitës janë ndaj opozitës janë të padrejta, sepse nuk kemi një informacion që ka absolutisht as pak që Fatoni është ndihmuar nga njerëz të opozitës, por kjo vjen për shkak se Fatoni është nga një komun, e cila komun është dhecet nga Partia Demokratike e Kosovës dhe përthuj se 80% e asaj njerëzve të asaj komunës votojnë për Partinë Demokratike e Kosovës. Dhe pikërisht PDK-ja përmendet në të gjitha deklaratat. Po, ne Policia Kosovës ka arrestu dy persona për që dyshohet se i kanë, që pas tyre, dyshohet se i kanë ndihmu Fatonit në aratisje dhe ata persona nuk kanë një deklarim që janë, kanë qenë pjestartë ose zyrtartë të Partisë Demokratike të Kosovës. Mirë po kjo është pastaj për me kamuflu krejt dështimin që qeveria ose shteti ka pas në çështjen e Fatonit, sepse edhe nëna e tij e tha qartë. Fatoni tha nuk ka ikë nga shtëpia ime, nga dhoma ime. Tha Fatoni ka ikë nga shteti. Edhe për gjerës, për këtë që apindohë Fatonit është shteti, sepse shteti ka kriju asë ambienti që të aratiset Fatoni. Kjo nuk është hera parë që Fatoni është aratis, Fatoni është aratis. Nëmë herë të tjera, po. është aratis e merë, po është rikëthyër në borë. Mirë, po, pësa i radhe ne kemi pati kja radhe tina, e si kërë kështë një fobi, si kërë kështë një angë të ndaj burgu, e se vazhdimisht fliste për lirin dhe thoshtë se në borë nuk të jem. E ta mendosh që shumicën më të madhe Po, mirë po, regulat e ligjet e Kosove, se ka një parë, për shumë nëse ti e kry në një të dytën e dënimit, ki të drejt me shku vikendeve të shpia, pastaj nëse e kry e përfundon dytë të drejtën, lirohësh me kusht, edhe Fatonit nuk ju kishte bërt a i lirimi me kusht, dhe pastaj ishte nga pamja, ishte në depresion dhe e kishte sikur angë dhe fobi këthimin në borë. Dhe jo, këtu nuk ka të bëj asë opozit, asë njerët. Këtu dërpër mund të rrasë Fatonit ka dështu shteti. Dhe me që jemi të shteti, si ka mundësi që shërbimet sekrete serbe kanë investuar jashtë zakonisht shumë dhe funksionojnë në Kosovë? Ne kemi parë madje që pjesë e shërbimeve sekrete kanë qënë edhe shumë qytetarë të Kosovës, të arrestuar tashmë, madje ka patur deklarata që familjarët e tyre janë të punësuar në dikasteret më të rëndësishme të Kosovës, në ministrit më të rëndësishme të Kosovës. Ndërko, si ka mundësi që nuk funksionon shërbimi sekret i Kosovës? Dhe nuk ishte informacionet për parëshme për një njëri që konsiderohet problematik dhe që ka shkaktuar goxha zhurm për gjatë viteve në Kosovë. Unë nuk besoj që ata që janë pas informacionet e AKI-jas të na në Kosovë. Nuk e besoj që s'kam pas informacione për Fatonin, për jetën e ti dhe për historin e ti, qëfar ai ka bërë në të kaluarën. Por ndoshta në momentet kër ai është aratis, shkan arrit me izolu vendin ose vendodhin e ti, nuk me vetë pakin se përpundaj si përpundaj tragjitisht, dhe më thonë nuk arriti më kapë mrena teritorit të Kosovës, nuk arriti në pavarësi se ajë dilke në TikTok dhe nga pamjet që ne i sheshëm, i u sheshëm që janë pamje
të Kosovës, e muret bon, të tila bon, vetëm në Kosovë, dhe më thonë, nuk ka muret të tila në Gjermani, ose të grunë, pa une nuk kam po, kështu që në këtë pikë, po e përsiris, ka dështu edhe AKI-a, ka dështu edhe Ministria Punëve të Brendshme, të gjithë kanë dështuar për vetë faktin se ai përfundoi tragjikisht në Serbi. Kurse sa i përket çështjes së njerëz të Kosovës punojnë për shërbimin sekret serb, këto në Kosovë jo vetëm shërbimi sekret serb, po funksionojnë, domethënë sipas informacioneve, funksionojnë edhe shërbimet tjera sekrete. Mm-hmm. Mirë po, inkuadrimi i njerëzve të Kosovës në BIA sigurisht që ka qenë shumë i hershëm se kur njerëzit që u arrestuan para dy muajt e fundit, mm-hmm. shihet që ata kanë pas një historik të bashkëpunimit me institucionet e Serbisë, ose të paktën para luftës kanë punuar për institucionet e Serbisë, dhe shihet që ata kanë shku në mënyrë koordinuese me ta. AKI-a i ka, AKI-a dhe policia Kosovës në bashkëpunim, ata janë arrestu dhe po besoj, po për shkak të natyrës së AKI-s, ne nuk dimi shumë informacione se si funksionon. AKI-a mirë po besoj që ata i hulumtojnë, janë në ngjarje dhe nëse ka dhe të tjerë që bashkëpunojnë me BIA-n Serbë, sepse është me të vërtetë e turshme që një qytetari Kosovës të bashkëpunojë me BIA-n Serbë dhe të tentoj që ngjarjet të dhimbshme të Kosovës ti vë në dispozicion të Serbisë, domethënë ti vë sikur që ka qenë nga masakrat e mëdha, masakra Reçakut, ose masakra tjera që njërin nga ata arrestuarit kishte tentuar dhe kishte punuar që ajo masakër të kthehet në dobi të Serbisë, jo në dëm të Serbisë, siç ka qenë dhe siç është. Si mendon afërdit kjo ngjarje e rëndë e ndodhur pak ditë më parë, ku protagonisti ishte pikërisht Faton Arizi, do ta shty Serbin për të krijuar situata tensioni në Kosovë, për të sulmuar? Ka pas një debat kur ka ndodhë rasti se mos Serbia ka me të ndu me barazu qështjen e policit tonë të vrarë në Banjsk, me policin që thuët që është vrarë në Serbi. Mirë për të dy ngjarje jënë komplet të kundër ta, sepse rasti i Banjskës është rast kë është ataku. Një akt terrorist. Është kanë planifikim, është ataku Kosova dhe ka pas mbështetjen e shtetit të Serbisë për atakun që është bërë Kosovës. Ndërsa në rastin e Fatonit jemi një djalë që është arratis nga burgjet e Serbisë, nga burgjet e Kosovës, dhe shteti Kosovës e ka kërku për me rikthy në burg, po s'ka arrit me rikthy, të më thonë, jo ngjarje absolutisht që nuk ndërlidhen me njëra tjetër, shtu që nuk ka mundësi Serbia to me vu në favor të vetë, por Serbia, ta është se në almi të plasim për situatën e veri, ka me të ndu vazhdimisht që situatën atje me majtë në tension, si që patëm rastin para dy dite, kur dy vetura o dëmtun dirësa qytetarë po pushonin liqenin në Ujmanit, do më thonë me prisha qëtësin, rastin të dila ka me pas për dirësa veriu është në një parloj status quo-je, pavarësisht që qeverisë Kosovës i pëlqen, me thonë që ka qliru veriun e Kosovës dhe ja tash edhe qytetarët po e shfrytëzojnë ujmanin e po kalojnë të lire, që apo dijone, me gjithat situata atje është një parloj status quo-je që nuk ka zgjidhje, pa zgjidhje politike atje nuk mund të thejmë se situata është e qitë. Afërdit, unë të falenderoj shumë për bisedën dhe për gjitha opinionet që ndave me ne. Faleminderit edhe juve, ditën e mbarë.